me manife. Vai ne devet, një menum nan, koka ki vërbet. Tri e tre jam të panitim, ka me manife. Vai ne devet, një menum nan, koka ki vërbet. Ka nisko nga talan, hajdi për me uknon. Angur dhe qarë zaman, me i diskonu. Her në Svizër, Gjermani, her në Suedi. Arna Austria, man, her në Itali. Her në Norveshi. Hajde, tamam.